Alo, alo, alo. Ça va? Obledi, kam bërë aksident. Obledi, kam bërë aksident. Ça ke bërë mi? Kam bërë aksident, se më kanë rrethuar gjitha njerëz këtu, edhe jam mbyllur në makinë. Ku jeti? Unë kam, jam këtu. San, unë do t'a kem karë më shumë të keqë. Mori shkreti. Hajde, hajde. Prisi se konë që të them, prit, prit, prit. Zgjo u ogo, alo. Alo, alo. Kush je? I kanë rënd fikët kësa gocës. I kanë rënd fikët kësa gocës. Hapi më sytë. Iku fare, ku shjeti, e burri, do vishta marë, se s'po dejt, nuk penzerim do t'nga makina. Jam një shok, po ku ka bërë aksidentin? Te brylli, do vish se s'po e ngrim do t, nuk po e stilim do t'në vete. Jam një shok, ato pëqenë, po që ka bërë, ka me pasoj e aksident, do vishta marë, shapo jo? Po kjo me jam të pëqenë, jam shoku i vetë, sa më thanë dhe e mora, me mori dhe ndërpryo telefonatën, Është e brylli, do t'i... është e brylli, kemi thritur polici, nuk e ditë, more ty ti more, nuk e ditë që është bërë. Po pra, më mori mua dhe ndërpreve telefonatën, ta një mora unë. O, bledi, vdish di olla, ka shë mua betë sa po banë. Ka aksident me... sa të dhe O, bledi, jam... bled. Po pra. Ja me Ester, nuk ka bërë aksident. Po në ngri gjaku me... O bledi më falë, të lutë më thuaj që do më flasësh për sëri, po Ester je ka falë. Po gjemë s'ka një po... Bledi që s'më vjen mua në emision e firmosa e vullosa e sotu. Më ka rrethuar, pësaj më mbyllë. E më falë. Ti e shumë mirë, falemderit, jam shumë mirë, jam në limuzin, do me thëmë duke pi shampanje, kupton? Po e së të rrë. Po e gjithë njerë, ti po e të sonë. Mirë njerë të gjithë me radhë, do me një më brafë. Ato mendim kam të betohem më plit. Ti e shumë mirë, sincerisht dhe unë të them edhe këtu para kamerave që jam shumë i lumtur që të kam njohur në këtë jetë, kaqë. Faleminderit. Të përqafoj shumë. Të përqafoj shumë. Bledi na falë. Të përqafoj, qau, qau. Usos di olla. Kuj, jem të pëqenë, unë jam i shokë, po bledi po. E shikon që edhe me bledi nuk ka gjë, do më të nuk që arrua publiku. Mëse, di gjë, nuk e pati dhe të kishe e kur ta merit gjithë. Unë kam kohë, që edhe dy puntata. Realisht, më vjen shumë mirë, sepse për Bledin ky ishte një test gjithashtu, edhe Bledin vërtet një mikë shumë e mirë. E kaloj testin? E kaloj testin. Po nuk e rëdhe më. Po, aji në Top Channel, me sigurisht duke gjiruar, duhet jetë live atje, këshu që... Gjithse si fakti që mori, përsëri, pas. U bë me rakë. U bë me rakë për mua, këshu që e kalenderoj.